Islami në përmjet haditheve 2 Dhikri Përmendje e Allahut E buhurere ere të regon se pe i kamberi pa që a qofë bitë e ka thënë Kur të qëndroni, kaloni në kopshtet e gjenetit, shfrytzoj një mirësit e tyre Me këtë rastu në pyetë, O i dërguveri Allahut, cilat janë kopshtet e gjenetit? pe i kamberi pa që aqof në bita u përgjigjë, me zgjidet, gjamit, un i thash, mirë po, si do t'i shfrytëzoj mirësit e tyre, o i dërguari Allahut, pe i kamberi pa që aqof në bita tha, duke thënë, suban e lahi, uel hamdu li we la ilahi lallahu, we Allahu Ekber. A ishja ka thënë kështu, pe i kamberi pa që a bitë e përmënte, përkujton të vazhdimisht Allahun. Si pas asaj që trasmeton Amr ibn Abase, pe i kamberi pa që a bitë e ka thënë kështu, koa kur zoti është ma afer robit të vetë, është gjysma e fundit e natës nëse mund të bësh prej atyre që e përkujtojnë Allahu në atë kohë, bëhu. Si pas asaj që trasmeton e bu Musa e Lëshari, e i kamberi pa që e qofë bitë ka thënë, shembuli i ati që e përmend zotin dhe i ati që nuk e përmend, është si shembuli i të gjallit me të vdekurin. E buhurejre të regon se pejkamberi pa që e qoftë në bitë ka thënë kështu. Allahu i madhërishë më urdhëron, unë jam ashtu si që më mëndonë në robi im, kura i më përmend mua, unë jam bashkë me të, nëse më përmend me vete, edhe unë e kujtoj, nëse më përkujton duke qenë në shoqëri, unë e kujtoj atë në një shoqëri edhe më të dobishme. Disa musliman të varfër të cilët e kishin lënë të gjithë pasurin e tyre në mekë dhe bashkë me pejkamberin pa që e qofë bitë ishin shpërgullur në medin, një ditë erdhen pra më pejkamberit pa që e qofë bitë dhe filluan t'i tregonin brengat e tyre. O i dërguar i Allahot, të pasurit fituan mirësit e amshueshme dhe nivellet më të lartët gjenetit. Ata falin namaz ashtu si falim ne, dhe agjerojnë si që agjerojmë ne. Por me që kanë më shumë pasuri, ata e kryen haqin dhe umren, marim pjesë në gjihat dhe japin sadaka, kurse ne nuk kemi pasuri që të mund të japim lëmosh. Me këta rast Muhamedi pa që qofën bitë të tha, aty u lajmë për diçka dhe vazhdoj. Nëse do të bëni atë që do t'ju them, do t'ja rini me se vape ato që ju kanë te kaluar. Prej atyre që do të vinë më pas, askush nuk do t'ju ari dhe ju do të bëheni më të mirët në mesin e shoqëris ku gjendeni. Mirë po nëse edhe ata i bëjnë këto të zbihe, atere do të mund t'ju arinë. Pas gjdo namaz i thoni 33 herë suban Allah të zbi, 33 herë elhamdulillah tahmid dhe 33 herë Allahu Ekber, Tekbir. Nërse në një hadith tjetër, pe i kamberi pa që a në bitë pasi i numuron këto tez bihate, i përgëzon të gjithë besimtarët me këto fjalë. Pas këtyre të zbiheve që janë gjithsej 99, ku shë plotëson të një qintën duke thënë, lahi, lahi, lallahu, i falen më katët edhe si kur t'i sa shkuma e detit. Për sëri një dit pe i kamberi, pa që e qofë mbi të duke qëndruar ullur me shokët e ti, u bën një pyetje të tilë. A është i pa aftë cili do për jush që të fitoj një mi se vape në dit? Një sahab që ishte prezent me kureshtje pyeti. Si mund të fitoj dikush për nesh një mi se vape? Muhamedi pa që e qofë mbi të u përgjigj. Një qindë herë thua, suban Allah, i bën të zbi Allahut dhe të shkruan një mi se vape apo të fshien një mi gjunahe. Dhikër dhë të thot të kesh vazhdimisht në kujtes Allahun dhe të t'jesh gjithmoni vedishëm, ndërgjeqëshëm se je në në vëzhgimin në kryuësit madhërishëm. Dhikër janë fjalet apo veprat që janë porositur të thuen apo të zbatoen, si që janë hamdi, falenderimi, duaja, të zbihet, dhe i badetet në përgjësi. Dhikër do të thotë the loësh në mendime. Të meditosh mbi qështje që përbëjnë argumente mbi bi eksistencen, njësin dhe fuqin e pakufishme të Allahut. Përmendje e Allahut është ushtim për zemrat që besojnë, shërim për brengat dëshkak për të shpëtuar. Përmendje e emrave më të bukur të Allahut, përmendje e përsëritur duke e kuptuar madhrin e emrit të ti, do të thotë ngulitje e emrit të tij në mendje dhe zemër. Dhikri është lumturia e zemrave të besimtarëve. Burimi i paqes për zemrat në vuajtje është çelësi i derës që hapet drejt paqes shpirtërore, ashtu siç theksohet edhe në ajetin kuranor. Vërtet, zemrat qetësohen me përmendjen e Allahut. Thënia e këtyre fjalëve të larta, pra përmendja e Zotit duke e ndjerë në thellësitë e shpirtit, është thelbi dhe esenca e të gjitha adhurimeve. Në fakt, edhe qëllimi i namazit, i cili është shtylla e Islamit dhe mirazhi i besimtarit, është përmendja e Allahut. Ta kujtosh Allahun, do të thotë ta përmendësh atë. A jetët në vijim janë të reguësit më të qartë të kësa qështje. Prandajve të mua më adhuro dhe krye i faljen për të më kujtuar. Ledzo, o Muhammed, atë që të është zbritur prej librit, kuranit dhe falë namazit. Vërtet, namazit ruan nga shturja dhe nga gjdove për e shëmtuar dhe vërtet për e Allahut është më e madhe. Allahut di gjithë shka që bani. Për të qënë prej atyre që e përmendin Allahun në mëngjes dhe mbrëmje, nuk është e mjaftuash vetëm që a i të kujtohet me mend, apo duke i përsëritur me gjuhë fjalë të dhikrit por duke u nisur nga e vërteta e pejgamberit paqja qof mbi të, i cili thekson. E ka përmendur Allahun ai i cili e respekton atë. Kuptohet se dhikri nuk mund të perfeksionohet, nuk mund të jetë i përsosur përderisa jeta nuk jetohet në përputhje me vlerat kuranore dhe sipas sunetit të pejgamberit paqja qof mbi të. Nuk përmbushen urdhëresat e fesë dhe nuk gdhendet emri i tij në zemrat tona, duke u larguar nga ndalesat e krijuesit mavrishëm dhikri është i lloj llojshëm ashtu siç bëhet me gjuhë dhe zemër ai realizohet edhe me trup por nëse realizohet me të gjitha bashk pra nëse në gjuhën në tonë është ai në zemër ai dhe në të gjitha gjymtyrët tona është vetëm ai pikërisht ather e perfeksionohet dhikri duke u bërë kënaqësi për shpirtin dhe duke u shëndruar në një portë të miqësi së hapur drejtë Zotit. Përmendje e Allahut të madhërishëm në përmjet emrave të ti të bukur, falenderimi dhe lartë madhërimi të zbih që i bëhet ati, ledzimi kuranit si dhe shprejhja e lutjeve, konsiderohen si dhikër me gjuh. Në kuranin fisnik, dhikrin dhe të zbihun, Allahu i madhërishëm i ka përmendur bashkë në një jetë. O besimtar, përmanden i shpesh Allahun dhe lavderojen i bëni të zbi atë në mëngjes dhe në mbramjë. Fjallet më të vlefshme, më të thella dhe më kuptim plotet të përmandje sa Allahut janë fjallet Subanadha, të zbi, Allahu ekber, tekbir, Elhamdulillah, tahmid dhe la ilahe ilallah, tehlil. Të, të zbi dhëtë thotë, me gjuhë dhe me zemër të konsiderosh Allahun fuqi plot, largë dhe përtej gjdo të metë, të nëzih, apo mangësie që nuk i ka hie madhërisë të ti, largë dhe përtej gjdo cilësie të mangët me të cilën njerëzit i mendojnë hynit, zotat. Pikër në këtë kontekst, gjithë shka ka në qije dhe në tokë, i bën të zbih, lartë madhron, Allahut, i cili është i plot fuqishëm dhe i madhërishëm dhe gjithshka e lafdron emrin e ti, edhe njeriu që beson, duke e bërë të zbih i zotin, bëhet një halk e këti zinjiri, ashtu si që në kuranin fisnik. Prandaj, më kujtoni me namaz e lutje, që unë t'ju kujtoj me shpërblime, dhe falenderomni duke mu bindur, e mos i mohoni dhënë ti mija, me mosbindje. Madje njeriu nuk mbetet vetëm me përmendjen me gjuhë, por nëse mediton duke e përmendur nga thellësia e shpirtit dhe duke e mbajtur Allahun gjithnjë në kujtes, mend, në këtë mënyrë a i ka përmendur Allahun edhe me zemë. Njeriu që i është në nështruar plotësisht dhe Zotit, duke e përmendur Allahun me zëtë ullët, në mëngjes dhe mbramje, duke u lutur fsheurazi dhe me frik respekt, përpichet mundohet që të mos bëhet neglizhent i pakujdesshëm. Besimtari e përmend Zotin qofti vetëm qoftë në shoqëri. E i kamberi pa që qoftë në bitë i pëlqente të kuvendit, me gjlisët e dhikrit dhe dëshiron të të qëndron të bashk me ata që e përmendin Allahun. Vlerën e shoqërive të këti loj u ashpjegon të shokve të vetë me këto fjalë. Më te për dëshiroj të ullën bashk me një shoqëri që e përmend Allahun pas namazit sabahut, deri sa të lindë djeli, se sa të shpëtoj katër vetë nga robria prej beni Izrailve. Gjithashtu më te për dëshiroj të ule me një shoqëri që e përmend Allahun pas namazit i kindis, deri sa të përëndoj djeli, se sa të shpëtoj katër vetë nga robria. Ndërsa në një hadith tjetër që e kanë dëgjuar bashkarisht e bu Said El Hudri dhe e bu Hurejre, pe i kamberi pa që e qovë mbi të ka thanë. Ata të cilët janë ullur për të përmendur Allahun, i rëthojnë me leket, i kaplonë mëshira, mbi ta zbret qëtësi e dhe Allahu i përmenda ta kërshi engjive që janë afer. Në një trasmetim që e për cilë e bu Hurejre, i dërguar i Allahut, pa që a në bita i ka cilësuar si kopshte të gjenetit, vendet ku qëndrojnë shoqëri të këtila, dhe thot kështu, kur të qëndroni, kaloni në kopshtet të gjenetit, shfrydzojni mirësit e tyre. Me këtë rast, unë e pyeta, o i dërguar i Allahut, cilat janë kopshtet e gjenetit? Pe i kamberi pa që a qofë mbi të u përgjigjë, me zgjidet gjamit. Unë i thash, mirë po, si do t'i shfrytëzojmë mirësit e tyre, o i dërguar i Allahut. Pe i kamberi pa që e qofë mbi të tha, duke thën subane Allahi, u elhamdulillahi, la ilahi lallahu, Allahu e Dhe në një hadith këtë si i thuet, ata të cilët që ndrojnë në me gjliset e dhikrit, janë njërës të tilë, sa dhe ata që rinë për në nuk mund të jenë njërës të këqinjë.